Oh, Quirlachtu. God. Kid vent. Të prej drut. Io morto ti sono. Ti sono. Sono con degli spigli. Smondam di se. Wow, Chan! Hello, Chan! Wow, kuaj. Zdo të mbë se ndoshta jenë njëri ju najkoj. Najkoj tjetër. Sa do të shkoj manin dhe du të amare një shtëpi. Bukur. Zdo sësoj shumë të bukur, por do të amare. Të thaj këtë se s'më të gjithë. Që së sjënë në alkona do t'ju mbës. Jo, së do t'ju mbës, do t'ju mbës, do t'ju mbës. Së do t'ju mbës. Shala kona i vilejka. Ushqim s'kam, wow. No. Këto. Blejti! Të qëmbës. Shumë qia, papjek. Vëk. Shala konë i shtëpi të kalenjë të këtë natë. Wow, zombi! Zombi. Hello? Hej! Do t'a mbës o këtë. No, kush? Skeleton! No, skeleton. Do t'a ikë skeleton. U, spider! No, s'par për ndonë. Zombi! Jo, zombi spider! Skeleton! Do të shkoj të të kush. Kam humbër. No! Të të mbës. Pa dhe të të mbës. Yes. Wow, rep. Kom. Fatë mësë. Oh my god. Oh my god. Ik. Oh, hypëm bëm. Asë më nëshë. Spider-Man.
No. Creeper, no, no creeper. Creeper. Il zombie. Pig. Hello, pig. Tutto ambientato anche da pazza, tutto ambientato wow, tutto ambientato skeleton, one, due skeleton, io che tu mi rubo. One of the stood of death. No, no, no. No. Oh my God. Oh my. Oh my God. Wow. No. Wow. Ma mi riscontro lei che tu sta. Ma è computer.